Nëse do t'ju themi se këtë vit konkurentët e X-Factor do të garojnë në një pallat që i përkiste një diktatori në arratistje, ju do të mendonit se kjo është një gjetje e producentit Simon Cowell. Por në fakt ideja është e Rita Orës. Kështu e nisë shkrimin e saj gazeta britanike The Mirror, e cila pretendon se këngëtarja me origjinë shqiptare, e njëkohësisht antare e showt X-Factor në Angli, ka kërkuar që një prej pjesëve të spektaklit të regjistrohet në Shqipëri, konkretisht në pallatin e Brigadave. Kjo mund të jetë e vërtet, vetëm se The Mirror ka gabuar duke i quajtur mbretin zog diktator, pasi me sa duket gazetari nuk është informuar si ç'duhet, pavarësisht se shkrimi shoqërohet me fotografinë e Ahmet Zogut. Më tej gazeta shkruan se ylli i lindur në Kosovë dëshiron t'i tregoj botës kulturën europiane lindore dhe se autoritetet në Shqipëri duan të përfitojnë nga fama e saj ndërkombëtare. Një mik i ngushtë i Orës, citon gazeta, thot se Rita është krenare për prejardhjen e saj dhe se ka ndihmuar duke promovuar vlerat kulturore si të Kosovës dhe Shqipërisë. Por teksa jo i ka kërkuar producentit që ta sjell X-Factor në Shqipëri, Simon ende nuk ka marrë një vendim. Sipas The Mirror, ky sugjerim ka komplikuar planet e prodhimit, pasi atyre ju duhet të gjejnë vende të përshtatshme për transmetimin live nga ana teknike, por edhe për sa i përket ndryshimit të orës në zona të ndryshme të botës.